Agjencia e Lajmeve Zhurnal jo zyrtarisht mëson se para pak kohësh, Ministri i Ekonomisë Kreshnik Bekteshi, kuadër i BDI-së, në kabinetin e tij ka angazhuar Aleksandra Spasovskën, ish gazetare televizionit Alsat, në pozitën këshilltare e posaçme dhe eksperte për marrëdhënie me publikun. Spasovska vije në vendin e Suzana Napranjić, e cila tashmë është pjesë e kabinetit të ministrit të brendshëm Oliver Spasovski. Përveç Spasovskës, Zhurnal mëson se në kabinetin e Bekteshit janë të angazhuar edhe maqedonas të tjerë. Udhëhecja e protokollit të ministrit Bekteshi është verica, ndërkohë që Aleksandra B.J. Bekteshi e ka angazhuar si asistente personale. Sipas burimeve brenda Ministrisë së Ekonomisë në sektorët e tjerë ku udhëhecit janë shqiptar, ata në vend që të japin llogari para numrit 1 të këtij dikasteri, fatkeqësisht duhet t'u raportojnë njerëzve të afërt Maqedonas të kabinetit të Bekteshit, pasi ai personalisht nuk i konsideron të dhënat e tyre si të vërteta nëse më parë nuk verifikohen nga Maqedonasit. Për të qenë ironia edhe më e madhe, Bekteshi ditëve të fundit ka urdhëruar që përveç fjalës së tij si ministri i Ekonomisë, njëjtë të respektohet fjala dhe mendimi këshilltares së posaçme Aleksandra Spasovska. Sipas burimeve të agjencisë së lajmeve Zhurnal, brenda kësaj ministrie që dëshirojnë të mbeten anonim, të punësuarit shqiptar janë jetim pasi që për ministrin Bekteshi me prejardhje nga Kërçova dhe kuadri i BDI-së së komandantit Ali Ahmeti, kuadrat maqedonas janë ata që duhet vendosur pasi siç thot ai, ata janë më të përgatitur dhe më të besueshëm. Me këtë Bekteshi në mënyrë indirekte kuadrat shqiptare në këtë ministri konsideron si jo të mjaftueshëm profesionist për të ua deleguar ndonjë punë, por thjesht të punësuarit shqiptar i sheh si dekore. Kujtojmë Kreshnik Bekteshin se deri më tani asnjë ministër maqedonas nuk ka të angazhuar në kabinet ndonjë shqiptar, e lëre më të njëjtin ta emëroj udhëheqës sektori apo t'ia besoj protokolin apo marrëdhëniet me publikun. Shqiptarët e vetëm nëpër kabinetet e ministrave maqedonas janë ose kuadrët të LSDM-s, ose kuadrët që janë sistemuar në ato dikastere si Pomla dhe Sorobotnici, ose përkthyer në Shqip hyzme qartë me pagë mujore jo më tepër se 16.000 dinarë.